الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم مدهور فلندرويم وتم برتندين ذا فعل كركويم لوضعت بكيمة الله تشوف من محمد عليه الصلاة والسلام بفمينة الشوكة ذا تجدت شديك نروغ نتورة دين دين هون تكسيبوت të ndrozët dhe dërëzëm dhe sot me linë dhe të mënuar me hadithet e përmledhërën libën El-Edab El-Mufrad, ku në kapitë të fundi kemi folur në lidhje me raportet e besimtarëve me zvete. Dhe kemi përmendur se nëse ndodhë në një maspajtim eventual me besimtarëve në një acarim i raporteve, është të kërkuar nga të tjera që të marë iniciativat pajtimit, pajtoj mes njerëzve. Dhe kemi përmendur se Buhariu Rahimullah ka përmendur disa prej shkaqeve që realisht nxisin acarim të raporteve, konflikte mes njerëzve, sikur se është edhe, do më thonë, nënçmimi dhe përbuzja mbi bazën e prejardhjes. Apo ndonjë që është e tjetër që dikush mendon se është më i mirë se tjetri. Pra sa njëri mendon se është më i mirë se tjetri, dhe këtë pastaj e manifeston në bazë të mendje madhësisë, e të pëlqimit, apo në nënçmimi tjetërit, kjo pa dyshim se gjithmonë nxit urrejtje mes njerëzve, nxit konflikte. Kemi përmendur gjithashtu se vlerën e pajtimit mes njerëzve, dhe tash Buhariu Rahimullah në vazhdim flet për një lloj mos pajtimi mes njerëzve që mund të ndodhë, një lloj bojkoti, por që është i menagjuar. Dhe më thonë, ka mos pajtim mes njerëzve që nuk është i menagjushme, delpi kufive. E ku delpi kufive, nëzit fjallë të këshia, nënçmim, akuza, shpifje, e kështë më ratë. Edhe ka një bojkoti që ndodhë mes njerëzve, dhe më thonë që nuk i kam punë mirë, nështë nuk flasë në vëzvete, por është i menagjushme. I menagjushme ka dhe raso që dhe më nuk i fletë, ama nuk i bën padresi, nuk i bën zullum. E ka një arsye me e bojkotu. Dhe kjo mund të ndodhë mes njerëzve të mirë. Domthonë mund të ndodhë mes njerëzve të mirë. E për çfarë bëhet fjalë dhe si menaxhohet kjo, do ta përmendim më konkret në rastin vijues që e ka përmendur Imam Buhariu Rahimullah. Këtu e ka përmendur vim thot bab hijratu rajul. Kapitulli që flet për bojkotin ndaj tjetërit, me bojkotu njërin, me bojkotu dikon, në kuptim që do nuk i flet, merë qëndrëm ndaj ti. E ka përmenë këtu hadithin e se rastin njërë një lëj mos pajtimi që ka qimës Abdullah ibn Zubejrit edhe Aishës radiallahu ta'ala anha. Abdullah ibn Zubejri është djali i motrës Aishës, Aishës gruaja pejgamberit alaihi salatu wasalam, e Ibn Zubejri ka qenë djali i Zubejrit ibn Avamit. Zubejri ibn Avamit, një nga shokët e njohur të pejgamberit alayhi salatu wasalam, gruaja e tij Esmaja, bija e Abubekrit. Dhe Abdullah ibn Zubejri është i biri i Esmas, që e ka teze Aishën radiallahu ta'ala anha. Qëfar ka ndodhë me syna? Aishën radiallahu ta'ala anha të ndëruar lëzër ka qenë shumë bëmirëse. Në mënë, bëjaria e saj është sinqerisht shumë mbreslënsa, sa ka dhonë, ka ndodhë që e kalon vetën keqë, ka harru që s'ka për vetit, të dhonë tjerë otëm. Sa që me një rast ka dhonë qëtë shumë, e ajo që ka qenë afërsaj, dhe mënë që i ka shërbyje, i ka nejtë gati, e kështë më radhë, ka thonë se lenëj dinar për vete, adin që s'kina buk me ble pas kësaj, për. Ka më pësesën të regove këmë harru, për. Shukur, e ka harru vetë vetë nësaj të bomira. E rastë të shumë të adonë që Aisha ka qenë shumë zemërzirë, shumë bujare. Dhe i ka dalë zoni se, do në pëllon vetën keqë, po jepë shumë, e kështë më radhë, edhe djali i motrë saj, dhe bezmeri ka thonë, nëse nuk nalët, unë e kam e nalë. Do në nuk lejene aji që aja kështë me e shpërnda pasurinë. Bezmeri e kun i ri, a i shafë djela tala në konë, do në që me e pjekur. Ibn Zubejri, Abdullah ibn Zubejri, do në është fëmiju i parë që ka linë në Medinë nga muhajgjerët. Kërë në shmangu muhajgjerët në Meke, nga Meke Medinë,
Domthon, një kohë caktuar nuk kam pas fëmijë askush prej tyre apo. E pare që ka rinë ka qenë i Mosberit, do i ka rinë me dinë mas për ngulës apo. Ka qenë njëri. E ai më thon kështu, po më s'u koni ri, pra Aishën radhiyallahu ta'ala anha është fjalë rona, po ka fjalë lit. Dhe Aisha radhiyallahu ta'ala anha ka dëgju për këtë, të më thonë, po thëmë kërësimesh kërcënim të Ibn Zubejrit, edhe i ka pyet disa të afërm, ka thonë, a është e vërtet që të ka unë Ibn Zubejri? Ka thonë, po edhe e vërtet është. E ka thonë, une, po zotonë në namën të Allahut, se s'ka me i folë të njëri mu. Së këptim, që më përzijaj në pasurin time, pas të më përzijaj në gjenetin tem, unë gjenet më të më fitim e këtë punë. Me konë që ka qenë shpërdëru, se ka hargju për me ble teshat saje, me ble lukë saje, thët njeri po. Ka qenë bëmirëse, mu përzi në bëmirësi, mu përzi në bujari, me folë si fjalë, ka thonë zëtona, namën të Allah, se si folë të njeri kërëtë. Edhe kërë ka një këtëri Ibn Zubejri, u prejkë shumë. Se Aisha radiallahu ta'ala e ka eduku Ibn Zubejrin. Aja ka marë, tezja ka eduku, e ka mësu. I ka hap hadithe, që ka thonë pejgamberi sa më ka mësu. Don vllai Ibn Zubejri, po edhe vllajt i Urve Ibn Zubejri, kanë pas takime të posaçme me Aishën për më mësu çfarë ka thonë pejgamberi sa sa. Po gjatë shpesh ka shku, e Aisha i ka pyet kërë, e ato që e ka mësu dia çka keni bërë me to? A keni punu me ato hadithe? A keni mësu mirë? A keni mësu të tjerët? Don ka të pas kontakt me ta më të veçantë. Do të thënë tezë arsinona. Edhe kërë ka dëgju këtë qëndrim Ibn Zubejri, është prejkë shumë. Ka që njerëz më përpajtim Aisha që ka parë në kërkan heqa. E që ka, mësë më qenë njerëz të heqë për këtë punë, asë për në ndërmetsim, asë për nej, në më në kërkin falje, ka marë fondë në punë e me ta. Për. Se të nëvëzër, është nështë përqytim e thonë, e pëse Aisha ka marë këtë qëndrim. Normal është njerëz që jenë pak më larë këteje, njerëz që për shambull nuk i në një raport veçantë me ta, nuk lëndan qëndrimi ty në shumë, apëton. Mënë me të lëndu, po e kalan njërë, dhe të ke funde, qëka përët njëri për pilonit atëm përsham, ose është i largë, nuk i din punët. A me i Ibn Zubejri ku një shpis, a e ka di se Aisha radiallana për shpërndan fukarave, jetimeve. E dhe plus asaj, ti me të marë mësim, ti e nëzans, ti nuk je partner, asër tak, po ti e nëzans, ti me të marë të mësim, për me e për këtë punëti, kërstan dhe thuj që unë e nali, kënë e nali ti? Së pasurja jute. Andaj Aisha ka dash me drgu me sa është qartë, sa është e prekur e nuk më kërë qërtëm. Dhe edhe ka bojkotu Ibn Zubejrin. Dhe ka drgu Ibn Zubejrin për i muhajgjerve djetër, e sahabëve, e shokët për kamerës nëmë, Aisha se ka përmës kërëm. Dini sa një ditë, dëmon i ka thonë Ibn Zubejri, radiallahu ta'ala anhu, dy sahabëve të njërë, Miswar ibn Makhrama ka qenë, edhe Abdurrahman ibn Aswad, ka qenë dy sahabët pejgamberi sallam, që ata kanë pas, dhe më honë, qasit e Aisha radiallahu ta'ala anhu, sa Aisha ka qenë mësuse, nëna e besimtarve, ka shku ka mësute aja, edhe ka shku një dit, Ibn Zubejri të këta dy ka thonë, pashë Allahon që më ndesh një punën më Aisha. E ka në qërë me nërisë nga punë në Majshën, ka një këni me shku të aja, e po, e one përpështitë me juve që të. Edhe kër të merë një izë të e me hi, unë e hi me juve bashkë, ka po. E kër di bashkë me juve, të e në di që apo, ka po. Ka në regullë, për me pajtu, së musliman dhe me pajtu, ka po. Edhe Miswar ibn Makhrama, edhe Abdurrahman ibn Aswad, ka shku të Aisha radhiyallahu ta'ala anha. E kam pështil më një, të përpari kam pas do si loj qërshofa, që pështil, e në qatë qërshofë t'yne e kam pështil edhe Ibn Zubejrin. E i ka dhënë, oj, nëna e besimtarve, a ka leje me hi? Kam po, ka leje, munim hi. Kon, a krejt që ka jena me hija? Ka qenë me ta Ibn Zubejri, ofë. Kon, krejt që ka jeni? Oj, që se ka parëngu që Ibn Zubejri me ta, ofë. Kon, krejt që ka jeni me ta, hine, krejt që ka jeni, hine. E kur hinë mrena, bashk, Ibn Zubejri del pej ati që shofi, e hudhët në qafë tezës vetë, apo edhe kanë. Bëma halal, bëma halal, kërkanë se kjo është punë e madhë, në kjo është letë më prishë majshën dhe të rëzëllatë të rëna.
edhe është që është e ndishmë. I kërkon halal e Aisha, që përkon halal. Ja, ke idhënu fart, e këta anashtu i thonë, po tina ke mësu që du në pajtu, tina ke mësu që i ka thonë pejgamberi zë bënë kështote, do në këtu kaj të i buri gje, e këta të i ka thonë hadith e Aishës, rëdjallat të alana, e Aishët të thonë, po këmë bo zëtim Allahot i këmë thonë, që i thamë Allahot, këmë thonë që si furi këti njëri më për. E aj të i buri gje, të gujtë e saja, bëma halal, e ata të i thonë, ka thonë pejgamberi kështote, edhe Aisha radhiyallahu ta'ala anha thot, ja kumbu halal apo. Pajtohet me ta dhe pastaj domthon për këtë çështje Aisha radhiyallahu ta'ala anha sjelloi pastrimin për zotimin e saj i ka liru 40 rob apo. Të një rob me lirun e dvakta e sosha të kon, apo domthon për një ska muçi që ka pas ato rob, por për shembull në për lufta, në për situatën, në për parë, që ka qenë situata, ka ble njerëz, on, që kanë qenë nërbëni, i ka liru. Që të dini për mënyrave ma efikase të shkarkimit besimtarit nga ndonjë, nga rkjes në raport me Allah në Gjellera është, lirimi i robit. E ke pa, pra, kur bën be, kur bën kështot, lirë e një rab, ka shumë me liru robin, ka dobi, ka sevap. 40 i ka liru, e pëse fetërësht, kërkohet këtë numër, absolutisht, shumë është apër, shumë. Dhe, më thonë, sahere i është kujtu kërë rast Aishës, ka qajtë, radiallahu ta'ala anha, edhe thua që është përmenë, në letë të saj, ja kanë lagë teshën e saj, që është shumë ka qajtë, në mëmë për këtë rast. Pse ka qajtë për këtë rast? Pse, ja këmë dhërë Allah zotimin, qysh a theva zotimin, qysh ndodhi kë puna, përën që, të më thonë, jo pësi ka ra pishmonë së është pajtu, për i ka ra pastaj pishmonë në raport më Allah në gjellë leone se rrështë zëtimin për Allahot nuk e ka ma që është duhetëm. Kërë rrasë në rrëzë ka shumë dobi, që i ka përmenë djetarët dhe Bukhari Rahimullah ka përmenë këtë hadith, këtë rrast është të kaplina që fletë për bojkotimin e njeri u të tëmë. Në esencë, në kemi një kapitull të pasaqëm për bojkotin e besimtarit. A lehet me bojkotu, ku me bojkotu, ka rregulla për bojkotim. I po këtu e ka pranë Bukhari Rahimullah, dhe më thonë se ju ndodhe të mirëve me pas një farloj fërkimi me zvete. Por qëka du të me bo? Duhet më qëtë mirët me i pajtu apëm. A kanë bo mirë këta dhe që i kanë bo këtë gjest? Po shumë mirë kanë bo apëm. Shumë mirë kanë bo apëm. Ka s'ka bo gjuna. Edhe pse kanë bo pak me në hile, po hile ka qenë e këndshme, ka qenë hile pozitive, hile e bardhë, jo hile e zezë. I pajtu njerë, i pajtu tezin me nipin e saj, është punë e madhe. I pajtu familjarët me zvete, është punë e madhe. Për. Andaj e kemi cek edhe në takim në kaluar, onë që njerë ka erë është ta edhe banë me pak me dalë për i binara, për, mas me folë bashke që është punë, apo veç për i pajtu. Për. E kemi përmendë, onë që lejon nga njerë një farloj, pa dhe kërëm gënjeshtre, pozitive, me qëtën pajtimin mës njerëzë. Me thonë, ne e taune, nëmej me ta, tu pi qaj kem, po, sa e pash, ty baj, kështë qef më pajtu. E ta është ti, kështë qef, nështë asë të bashkë që kështë qef, po, ki për më pajtu njërë me zvejtë. Qa qef më rëndësi pajtive së njëzëm? Andaj, Bukhariu këtë e ka përmenë, ta është në këtë kapitull. Se, duhet me njështu për pajtima, po. Gjerru të në mëzër, shikoni, Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ka ni për Ibn Zubejrin se ka thonë, dhe s'ka marrë qëndrim me një hera, nuk është ngutë. Andaj, nuk ka qenë qëndrim me është në efekt. Në njerës marrë një qëndrim në efekt, ta është ku më thonë. Po, ma të mirë për asë me thonë. A është e ka pyjtë, a ka thonë që shtut, a që kjo punë që shtut. Andaj edhe, në basë të verifikimit, edhe në basë të, dhe me thonë, saktësis se lajmit, edhe vërdimit lajmit ka marrë qëndrim. Pastaj e treta që ka marrë për kësaj është në lëzërse. Një njëri i cili është shumë i përkushtu me një puna për. Nga ndoshta qështjet ma të urejtër të ka është dikush muqua dhe me anolat puna për. Që është pikpunet mira për shambull. Në smunim e kuptu për shambull. Shikoni për shambull me marrë tek djetarët. Që krejt që ka kanë është koha për.
kapitali i tyne që fitojnë me të ditë cëla është koha tyne. Si kurse kapitali i tektarët është pasuria që me te bënd të rekti, kapitali i djetarët cëla është koha. A i keti ka që ty. Përndaj e runë kohën maksimalisht, është shumë kopratës me kohën atë. Për më qëtë dikush me jahup kohën atë. Për të është vrasje. Për dikon së që është atë. Për dikon kohën së prish punë atë. Si kurse e kemi përmend. Për, a i ka kohë dhe me dhonë, me pa mujtë me shite, ke shite do kohë. Te për e ka. Për. A i së ne kuptën këtë njëri që shkjo e runë kohën. Se kuptën, a e te për kjo. Shumë për runë kohën. Se kuptën e për. Ose keni pa për shumë të njerët kërë që nuk i kuptojnë obligimet fetare. Si kuptojnë obligimet fetare, si kuptojnë këto puna për. Nuk e falë namazin heqa për. Nuk mund me kuptu për kushtimin e një muslimani për namazin. Shumë është bo ekstrem, pëse që po bëjke për në ekstrem u bo. Shumë është bo radikal. Pëse radikal, së pa ta shveke vaktin, bura i me vra. Namazin se falë. E se kuptojnë Allah, se kuptojnë. Ose me agjeru për shambull në situata pak matrona prej shëbur se nuk prishë të agjini për gjithë që ka Allah më dhënë se që të e komën e, që të e komën gjenitin temën e, që të e komën shpëtimin temë ose një grupë për shambull që imbullohet një mutë muslimane për shambull edhe nuk del për shami nuk del, ose ik nëse dikur për më hinë shpe befas e zbën me po ik qa po ik ka dole zbohet nomi që të shre që zbohet nomi. Sa e se kupton sërta të nivele atë, e kupton dalimet atë. E dikush me të bëm me të zisu për shambull, po qka ko gale, po qka po ik, po hajë që zbot nume që të shre për shambull, po a jë nuk taj gru, që shë nuk të, që shë për të marrë me më kështu. Unë që të e kom fejnë, e kom obligim për allot, ti po përzirësht. Jë nuk të njërë, normal atë. A po, me të bëm presion me lënë dhe qka që ti që aty e ki, shpëtimin tënë, që aty e ki jetën tonë atë. Normal që e ki ranë. E paramenoj për Aishën, radiallahu ta'ala, në gruja pejgamberit, alehi sallatu wasallam, zla, ka transmitu vetë hadithe për vlerën e dhënjëse, dobinë e dhënjëse, vetë ka transmitu. Tash, Ibn Zubejri, i që ka ditë të hadithe, ka ditë këtë vlerë, edhe ka ditë që Aisha është eduku në shpit pejgamberit, asom, ku vetë ka transmitu hadithe se, ka ndodhë që 3 dita pëtën me radhë, s'ka bëva kja mungi me bëkë mira. Qështë të kanë kalu, kanë pas periuda, jo gjithmonë, më kanë pas përshë periuda ku s'kanë pas. A isha është rritë në shtëpi ku, në honë, kër është falë pejgamberi s.a.s. A isha është mi mbledhë komtë, si kanë zonë dytë, edhe kemi shtre komtë dhe kemi falë. Sobe vogële, që ti u rritë. A është rritë me një shpi, me një eduka që s'ka pas lakmi, s'ka pas dunja, s'ka pas domthonë luks të madh apo. Andaj për to ka qenë çështje e madhe me dhon, me ndihmë apo. Tash më qumë i thonë ti e ke tepru të dhon? Është çështje rona po, çështje e madhe. Andaj edhe ka reagosh, andaj reagimi sonë kur reagim afekti, në kur reagim për shkakun që u ngut ojë. Ja, por të punë do të marrë drejt. Ma është të rrimë, që është përzirës të punë. Andaj, do të me mirë kuptu, a ishën nga këndi i Isai, jo nga këndi jonë, për shambull që. Nështë anë, se kemë di këtë nivel, dhe njën të rëndësishme. Po i mora shambull obligimet, që në basë obligimet e kuptan ti, se sa është kërë rëndësishme. Pasaj të nërëzër, a ishën vë dhëllat të alanë, kur është zotu për i të Allahot, do mënë, jo për shkak personale, a i është personisht si ka bodi qka, personalisht, jo, po ne mënë të Allahot, ma se ti për të më mëshirë mund i derë të ka Allahu, unë të mëshirë derën të jopën, ma mirë, se bujaria dhe një është ka qenë derë ha për të ka Allahu të barë këtara, e ti për mëshirë derën të ka Allahu, ja, për i të Allahot, përrit ati që të më mshirë të derën që jam me tonë të komuniku, të mshirë në derën të jopën. Ka qenë përrit Allahot. Së konë përrinate personale, apëtën. E da i sëtë përshamë, fatë këtë cërë, do të aspikujmë detalisht këtë cërë, nësë është problem. Në mes në muslimanë, kjo i bojkoti, që stjepë selam, së përshëndet, të këtën krytë. Ka adite për këtë cërështë, apëtën. Bo që buhet në basë të ignorancës,
në bas të, të eskalimit situatave, jo të menagjimi dur. A isha së është argument për ta, absolutisht. A isha ka u për ta hitë Allah, a isha ka pas dije, edhe ka pas autoritet, edhe ka dëshmu se e bëjnë nëmën zutë të bëjabë. A ka njerëz e bëjnë për inatit personale, po të nëmën zutë të kove. Pak me e grithë, e që së është nëmën zutë të, s'ka këtu nëmën zutë të. Ka inate, ka gjelozi, ka zili, ka paragjykimet shumë të. Ndaj, du të me pasë kujdes njerë që mas me mbulu inatën e vetë me petkën e fesë. Apo, ignorancën e ti me mbulu me petkën e fesë. Nuk bënë kështë. Kjo është pa dyshim, keqë përdurim. Ndaj, Aisha kur ka thonë, për hirtë Allahot për zëtojmë, ka qenë përshka këtë, kësa që përmena. Kasi kjo është derë që unë e kumë hapë me Allahon të bare kotanë. Kjo është port e gjenetit që e kumë hapë. Ti për më mshilë, ja, ta mshilë i derë në ty, e ti ki derë së më mshilë në mua. Dhe honë, ka qenë për të Allahot të bare të bare. Pastaj të nëzër, shikoni i përzëberin, me të mirë ka qenë njëri me gjithat në këtë ku, ka qenë njëri. Mirë po me gjithat ka qenë pjeku, ka kuptu që, më thonë, Aisha, kur të më shilë dherën, është dami madhë. Pse? Pse Aisha është autoritet. Ka qenë nga djetarët e mdhaja. A dini që një të katërt në fesë, një të katërt në, një sa është e madhë, një të katërt në fesë, e ka transmitu e në kamësu Aisha, radiallahu anha, të anë që me bodhë. Një sa është kjo? 25% minimumi të haditheve, transmitime vim për Aisha, sa që ka thonë pejgamberi sa sërë, nëso dijen e ka pasë. Ashtë ka qenë nga djetarët e mdhaja, që sahabu ka ebëse, më slasë për tjetë, mështë më slajëve. Andaj me zëberi së mundë me pasë inatë me ta. Sëtë për shambu nëse dikush për njerëzve, po gjëllarëve, mësozve dikush, kur të kur, për të mirë në ti e këshilën, nërse dhe qërtën, shkaj kurma t'jënë. Po t'i hup dersin, t'i hup simin, njësë për më të rëzantë, kur për më sofra, me i natë, e hup fejn e vetë me i natë. A është s'ka boj i natë, a është s'ka pas i natë, du më dhe një benzimej s'ka pas i natë. E ka pa që i mdua t'a isha, kam shilë dirë, ka pa që i këm gabu. Edhe, gjitha shikoni, këm gullin e i benzimej për më mësua, për. Qëfar këm gullin? Që janë i mësit, që janë dy, kam dhanë, qëka une, luta, spodan, jo, jo. Ka njerëz të ndërëzët të tjilë që nuk ban me lonë me se pas mund mërë me tapën. Që është do koftë? Që është do koftë? Andaj, duhet me eqmu dijen, duhet me eqmu mirësin, duhet me eqmu përfitimin që kipi dikujtë. Parëse qëfar profil është përfitimi, apë ki hajrë për qësajnë atëm. Duhet me luftu për me rrujtë atëm. Jo me thonë, jo me se vesën e ma të korë. Po mire, kënë vetë me në tine, kërë kënë heqë. Ti për upë, ti për upë, apëto. Në majë në të mëkësinë mirë, në pasë kujtës, por këherë, ndodhë dikush, për shambët, në qërtu për të mirën tonë, apëto. A merë njëri qëndrim, kërë shqiprindëve ti, me të bërtit nona, për shambët, ose baba. Hemsusi, me marë qëndrim rëmë. Si fulli nonës, apë, si fulli babës. A o dhe, a bënë njëri këtë. Edhe me të mshilë dherën, dush, në dy gujtë me rapëm, qëllë ma dherën, e monit ku, bëmë ahlallam. Nëse njëri jetën me vlerë, me parim, ju me inatë. Muslimani se jetën me inatë. Inatën e ka për dikën tjetër, se ka për prindë të vetë, se ka për vladë vetë, për motër vetë. Inatën se ka për ta. Nëse duhet me pas inatë, duhet me një me kujtë me pas inatë. Pasaj, shikani, shëshninë e asaj kuha. Është përmenë në transmitim se Ibn Zubejri ka qu, kanë, ka qu, muhajgjerë ka qu. Nën kejtë jënë kënë të gaqë me marë pjesë në përpjekë për pajtim. Ka qu një, ka qu dy, ka qu tre. Ska në thonë ata, a i pesti, a i ke qu ata tjerë që po më që mu tash. Se situata ka qenë ndishme, Ibn Zubejri ma ishëm është problemës me folat të dhe. E dhe nësa ka shku këta, këta dy misë vërë edhe Abdurrahman ibn Aswad. E shikojnë që kanë pasë një falloj, hile, për. Ata kanë ujtë për shemë prapë, kur kanë shku të Aisha, radiallahu ta'ala anha, po,
me të sakatë ndërë, po në hynë me hija pëtën. Edhe, a thërë, këra pas të jetë më bëmë mirjavë. Pa e kanë lënë një dirë qëllë që me bëmë mujë në Aisha, e pse arë kë, a në thajnë i të tonë. Që ka kujdesë në këtë ka një që Aisha mujë dhe këta dhe me i lënë pakonë është këra pëtën. Se, qërtin të shëtë pa lejë ose mashtranë ose. Dhe i kanë marë gjitha masë e duhet që Aisha, radiallahu ta'ala, që ka se kanë dashtë Aishën. Se kanë qenë të kujdesë shumë e të se, kanë qenë me person me pozitë veçantë në shoqënia. Aisha, radiallahu ta'ala, nona besimtarë. Dhe kanë ditë cëla është, pa thëmë, kërë që mishë pike e dopë të Aishës. Kur ka hy i Ibn Zubejri, e ka përqafë tezë në ti, që ka përdu me qajtë, këta që i ka honë? Si ka honë, është një pëtë, është... Si ka honë kësut kuptim emocional, kuptim të frizion, apëtën. Se e ka një që këtu ka mundë si Aisha nuk shonë për apëtën. Me që e ka në zbujtë Aishën? Me hadithë. Ka thonë pejgamberi, tina ke mësu. Besimtari ka këtë pikë dapëtën. Mund me pasë qëndrim, mund me konë i dhënum. I thush, ka thonë pejgamberi nësamë, që donë, vërdo që keqë e ki, i e këdurë, u kryabë. U kryabë. Ose ajeti apëtën. Do në të smetohet se Zenë Labidin Ali ibn Huseini Nipi Aliut radiallahu ta'ala anhu no? Djali Huseini tamo Nipi të pegamerda ka qenë një devas shumë ka qenë shumë bëmërës shumë bëmërës ka qenë e një dit dhe ka pas pasurit madhe një dit dhe me thonë shërptori që i ka një mu argatit i punëtori që ka punu taj thonë duke i nimu me marë abdes, apo, i brikun që ka pasë fartë mirë apëton, i rëshet për dur i thanë. Kur të thanë apëton, edhe në që isë, ka bërë shartë malë, apo. Mi thonë, ku i po të sytë, qështë ma thejve, edhe në që kumë pasë të për abdes, e kumë pasë, e s'ka ragu. E për më smiru me ragu, dhe onë, që ka i ka bo? Që ki punëtore, që ki shëptore, a thuj, qështë duhë në duha që ka pasë, apo. Me njere ka internu me jetë, apo. Ma jetë se e ata që o a fali njerë zotën. Ka në të kun falën. Me jera, që e ka një blirë një fali, ka në të falën. Se kam pasë, po thamë kushtim, kushtim pëzë i pikë dopt a jetin. A ka thunë Allah, më kryo. Ebu Bekri, Mistahi, një pi të ofrë me ti, kër është dhez shpifja kundër Aishës Medine, ka fëllëke që dini për Aishën. Radiallahu ta'ala anha. Ebu Bekri kanë imu me bëk e ka majtë. I ka unë, ti bile, ti që t'kina majtë, ti afer t'ju, t'ina një që shema, ti me shpif për Aishën. E me thonë se ka bu, aja, kur edhe zjarë i hipokrizis e njerëzve të ndyjnë, së është një, për. Edhe ka Ebu Bekri, mos së një me i korë, të se mërëta me një mu. Ka zbit ajetën së në nërë. Në kodhë të ajetën, në kodhë e pasën Aishën, radiallahu ta'ala anha, udhëzime. Felja afu, volja sëhu. Ata që jënë pëmirë sa, mos të marin qëndri, mos minimumu, po le të falin, le të harrojnë, e la të hibunë, në njëkëfirë Allahu lakum. A nuk kini qefë, Allah me afali uve. Në moment, mërë, vë e ka në moment, ka të falin me ki, pe i sotë vazhdojnë të u të ndihme, o Allah falin me ati muave. Pse kë njeri kërë gjënë emë në Allahot, pjarë në Allahot, dhe gjënë hadith në pejgamberës edhe mani natë, që ka jetë masën e mani? A e që ka një pikën e dopt, të mirë s'pikë, të nësë diri ka një ashtë, ka thonë pejgamberi, po ti ka thonë vetë, e ke transmitu këto hadithë. O dërzu ashtë, me gjithë, ato. E edhe gjithë që pjesë që mani të në lëzën me përbyllë është madhërimi Allahot, ato. Aisha, radhjallahu ta'ala anha, onë është zotu sahi, po njeri kërë zotuot edhe thënë zotimin, shpagun. Shpagun, apo. Shpagimi e sikur se shpagimi i betimit. Njeri kërë zotuot dhe që ka thot, që ta, përshamë pasha zotin, përshamë, kërë zvitë ti me nejtëm. Që e në përlodit që ka thot? Ta një kupton që ka bu gabim, që shpo bëmbemës më komë është ku të njeri kërë, të vlaua, të motër, të dikush përshamë. E që me bu tash? Shpaguje. Që i shpaguet kje? Kam si kurse betime, për. Një rabë me lëshunë se ki, dhe
të varfër me i veshëmbadha ose me ushqy, ose me agjeru të redit, ka rrugdalje, edhe kaq, rahatje. Këtë rrugdalje Allahu Gjellera e ka hapë. Për situata kur njerëzit mundë me gabu, ose me uzotu diqka që nuk mundë me qësëtimin dhe rinduen atëm, për shemë dhe. Edhe qëtër situata, nuk kanë diqka që njeri, për shemë, se shpagun. Ama Aisha ka qenë e devatshme. Ka përmen emën Allahot, Allahot që i kom zotu, e ta shme rizotimin, subora sa u kënë gjallë, sëri ka kujtu kërës ka kajta për. Për diqka që realisht ka pas hak. Për njëri për shumë, pëndohet e ka lau për një mëkat, i vjen keqë e ka po, elhamdja pëndohet. A petë bjenë, dhe të hajri shalat ty, bes, pa më i me lonë, e vazhdo në dalë, gjështë, pa e lonë kërë ato. Shno ti e këtë me Allahot se bojmë kërë, te e pëndohet e ka lau për këtë po, në qysh tash? A ne pas një pak ma tjepër, dhe më honë madhërim dhe Allahot Gjellewale, ma tjepër respekt dhe i fjale që i e thotë, ma tjepër dhe honë madhështi, kur përmenë Allahon, kur zëtohet në mën të Allahot Gjellewale, kur betohet, së pa Allah betohet në mën të Allahot rajshëm, ku është besimin Allahot Gjellewale, ku është madhërimi Allahot Gjellewale, qysh ja banë muslimonit goja, mu betu në Allahot rajshëm, qysh? Shikajshë, ka kajtë. 40 robë, no, një ka dasht me lëshu, një ka dasht, 40 fish ka shpagu ma tepër, sa hargjimi ka qenë, sa shmenzimi, veç me shkarku të Allah komplet se ta ku përmen emnin tënë Allah në këtë punë dhe së në bajtash, kërë e ku më shkela. E përse ka shkin në regull, me full me njërin, kjo këthim pajtim është i dur, ama emni Allah të është i madhër. A dhe të më rëzën dhe kanë madhnu Allah në të barë këtë. E ka madhnu hadithin e pejgamberit, e ka madhnu fen, se e ka ndi se kjo që është e madhore, kjo së punë e thjeshtë ato. A dhe kjo madhnim është mësim i rëndësishëm që e marrëm edhe nga kjo rast. Dhe tash kjo rast ka shumë dobi, ka shumë domthon, që ka më hull për këtë, por këto dobi për mbledhje së mënova me i, për cilë të kjo, s'paku lidhe me kaptinin që për marrëm e temën që imi duke e drejtu, domthon, kur dy musliman mund të kenë acarim ose mund të kenë fërkim, kjo mund të jetë mesazhet mirë, ndonë, na duhet me insistu me i pajtu, maksimalisht që me evitu gjdo tendencë të shejtanit për me thellu mos pajtimin ose me thellu për qarën mes muslimanve. Ka që për këtë pjesë, e kaptinë arshma është direkt e ndëlidhën me qërsin e bojkotit, apun, regullat, hadithet, që me mësu të aman kush bojkoton, për çka bojkotohet, çka o bojkotit e këtë mëra, që me mësu si regull, jo me konë kjo kaotike, kush që dënë, që dënë, banë, mërë qëndrimin nga se kjo padushim është loj e shëjtanit që e bën me njerët nëmën të fesë Allah në arrujtë apë. Allah e shpërblifë për mendin, me kaqë për sëtë, sallallahu ala Muhammedu, ala alihi, sallallahu ala sallam, dhe sëllim në këtira.